Vetëm pak orë para prajmit të sotëm, kurioziteti se kush do të largohet mes Valbonës dhe Laertit është tepër i lartë, të vendosur në sfidë nga vëllai i madh për nominimin kokë më kokë. Sondazhe të shumta janë hapur se kush do të largohet sot, dhe nga rezultatet paraprake, përqindjen më të lartë të votave e ka Valbona, me 77% të votave për t'u larguar, dhe pjesa tjetër 23% e votave ka shkuar për Laertin. Megjithatë, rezultatet ndryshojnë nga momenti në moment, ashtu siç ndryshojnë edhe dinamikat e lojës, pasi nëse kujtojmë në orët e para të televotimit, të dy banorët ishin me vota të barabarta, 50% të votave Valbona dhe 50% të votave Laerti. Këta banorë prej kohësh ishin një lojtar i vetëm, të vendosur nga gjesti në një nga zarfat e valixhes së tundimeve. Por prajmin e së shtunës, vëllai i madh i vuri para sfidës, nëse do vazhdonin si lojtar i vetëm, apo do të ndaheshin, por si dënim do të shkonin në nominim kokë më kokë. Ndërsa Valbona zgjodhi të vazhdonte si lojtar i vetëm, Laerti nuk pranoi, duke shkuar në këtë mënyrë në nominimin kokë më kokë. Po ju, kush mendoni se do të largohet?